Diskutimet mbi reformën zgjedhore, nesër do të ketë një takim të fundit për ta çuar në kuvend draftin konsensual me shpresën se do të marrë edhe votën e opozitës së re. Teksa opozitës së re po i mbeten vetëm firmat për në listat e hapura dhe ndalimin e koalicioneve para zgjedhore, nismën po e mban në këmbë Partia Socialiste. Raditën pro kërkesës 3 deputet të mazhorancës tërhiqet Adnor Shameti. Arrit shifra rekord të prekurishme Covid në Shqipëri, autoritetet gjejnë shkakun tek hapja e bizneseve, në Durrës mbyllen 2 zyra tek bashkia pas inspektimit të 2 punonjësve, ndërkaq në Tiranë mbyllet çerdhja në blok, policia kemi listat e të prekurve, ndëshkim kushthyen karantinën. Bashkëshortja e tij është me Covid, por kjo nuk e ka penguar mjekun Ardian Meta të rrezikojë jetën e të tjerëve duke shkuar në punë në spitalin e Krujës. Spitali i kërkon policisë ta izolojë me detyrim, mjeku refuzon edhe tamponin. E përlotur, duke u betuar për ndershmëri e veja ish lideri demokrat Fatmira Hajdari ka kërkuar para trupës së vetingut konfirmimin në detyrë si gjyqtare e apelit. KPK-ja zbuloi parregullsi në pasuri që inspektorati deklarimit ja kishte quajtur të ligjshme, ndërkohë që edhe revokimi i vizës nga SBA i rrezikon karrierën. 6 pyetje ka operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Ligji i shumë kërkuar i policisë për përgjime pa autorizimin e prokurorisë ka ngecur në kuvend. Komisioni i Sigurisë për një afat 35 ditor duhet ta kishte miratuar apo rrëzuar ligjin, shprehej në raport. Pas apelit të vazhdueshëm të Report Televizion për ndotjen e lumenjve dhe katastrofat ekologjike, pastrohet më në fund lumi Tirana, sot mbetjet i lanë vendin gjelbrimit, reagojnë institucionet, nesër Report Televizion bën vëzhgimin e radhës. Presidenti francez shpall fitore ndaj koronavirusit dhe ka deklaruar se i gjithë territori është zonë gjelbër, ndërsa për te oqeanit Pekini po i trembet një valet të dytë infeksioni. Quhet në moshën 71 vjeçare mjeshtri fjalës së lirë Mojkom Zeqo, poliedriku i letrave shqipe që intervistën e fundit e dha për politikën, arkeologjinë dhe botimin e tij në Report Televizion, gjende i shtruar në spital prej një jave pasi kuroi prej disa vitesh nga një sëmundje e rëndë në gjak, ngushton politika. Ndërsa do flasim për informacionet nga politika, teksa tek Pallati i Kongreseve ka përfunduar edhe mbledhja e Këshillit Politik dhe duket se të gjitha diskutimet janë shtyrë për nesër në orën 17 të pasdites. Deri në këtë moment e kanë folur Damian Gjiknuri, Oert Bylikbashi dhe Petrit Vasili, të cilët kanë deklaruar se palët janë të ndara në disa pika, ndërsa kanë disa dakordsi, për shembull si reduktimi i financimit privat në zgjedhje, teksa në këto momente pamë edhe zonjën Hajdari që po përshëndeste mediat në momentin që është futur në brendësi pra të zona ku është duke u mbajtur edhe kjo mbledhje e rëndësishme, teksa kolegja Klesiana Omeri na përcjell të gjitha detajet e asaj se çfarë pritet të ndodhë edhe ditën e nesërme. Klesiana, jemi edhe një herë së bashku, nesër është mbledhja e fundit e Këshillit Politik përpara se të kalojë në kuvend votimi i këtij drafti të rëndësishëm? Besi duke marrë parasysh gjithë zvarritjen, por edhe gjithë shtyrjet që janë bërë mbledhjeve të vazhdueshme dhe afateve, është vështirë të themi që në ditën e nesërme do të jetë mbledhja e fundit, pasi ka edhe çështje të tjera për të diskutuar, sapo përfundoi në fakt edhe deklaratën e tij përfaqësuesi i Partisë Demokratike, Oert Bylikbashi, i cili theksoi se kanë rënë dakord plotësisht për të hartuar edhe kuadrin ligjor, ku ka qenë ditën e sotme edhe në fokus të diskutimeve çështja e identifikimit biometrik, sipas tij do të shtrihet në të gjithë vendin dhe tashmë nuk do të ketë mundësi për abuzim me qendrat e votimit. Ndërkohë është rënë dakord gjithashtu edhe sa i përket financimit të partive politike, palët kanë diskutuar edhe për kuadrin ligjor të kësaj pike, për faktin që tashmë nga buxheti i shtetit do dalë 2 fishi parave që kanë dalë edhe vitet e tjera për zgjedhjet e ardhshme. Të fundit në fakt të ardhshme do të jenë zgjedhjet parlamentare, ndërkohë do të kufizohet edhe sa i përket financimit të privatit, është vendosur një tavan, nuk mund të marrin partitë më shumë se 3% nga 3 fishin nga çfarë u jep Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kanë qenë këto disa nga diskutimet ditën e sotme, ndërkohë nesër priten të diskutohet çështja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Partia Demokratike pohoi në fakt që do të ketë
edhe propozime nga ana e saj për mënyrën se si do të bëhet edhe zgjedhja e 3 organeve të tjera, Besi. Po, Besi. Mirë Klesiana, të falenderoj për momentin, besoj do të kemi një komunikim edhe nga zonja Hajdari në lidhje me gjitha qëndrimet e saj që deri diku janë të ndryshme e firmos marrëveshjen, por nuk duhet votojë në parlament, megjithëse mbetet për ta pyetur edhe në komunikimin tjetër. Faleminderit për momentin, ishim me kolegen Klesiana Omeri. Ndërkaq do të flasim për të tjera informacione të rëndësishme të politikës, ku shumica socialiste mban në këmbë nismën opozitare të opozitës parlamentare për hapjen e listave, ndalimin e koalicioneve parazgjedhore dhe vendosjen e pragut me 5% për hyrjen e partive në kuvend. Pas tërheqjes së 3 deputetëve të opozitës së re kanë votuar pro 3 deputet që vinë nga radhët e mazhorancës, Elena Gjina, Rem Lala dhe Lefter Koka, ndërsa tërhiqet Adnor Shameti. Ishin 2 deputetet e parë që bën një hapas. Enver Roshi dhe Besnik Troplini tërhoqën firmat për listat e hapura dhe ndalimin e koalicioneve parazgjedhore. Në radhët e tyre u shtua edhe një i tretë, Kristaq Papa. Tërheq emrin dhe firmën nga kërkesa e listës me 28-29 emra për ndryshim të kushtetutës. Ndërkohë që ikin 3 opozitar parlamentar, vendin e tyre e zën 3 deputetë shumicës, Elena Gjina, Reme Lala dhe deputeti Lefter Koka. Pjesë e këtyre firmëtarëve do të ishte edhe deputeti Adnor Shameti që konfirmoi një ditë më parë ponë e tij për listat e hapura. Pavarësisht se edhe unë e kam bindjen që nuk janë ndonjë recetë çuditbërse, listat e hapuras duhet të jenë tabu për mazhorancën. Besoj se është shumë e shëndetshme që të ketë hapje listash dhe natyrisht si rrjedhoj të mos ketë me koalicione parazgjedhore. Boll besoj u bën 30 vjet me kryetar partish pa parti që futen në përbarqet e partive me koalicione të mbyllura për të mbyllur pastaj ca ministri dhe drejtori. Sikur s'ka më lezet, do të thoshte gjyshi im. Një ditë më pas, plotësimi i numrit të deputetëve opozitar duket se e ka bërë të ndrojë mendje socialistin Adnor Shameti, ndërsa sipas Lefter Maliqit, gjithçka që po ndodh është një skenar i kryeministrit Rama. Rama nuk do as marrëveshjen politike, nuk do as lista të hapura, po do ngërçin politik. Dhe për të ngërç politik, pasi e pa që votat në opozita e re ishin për të bërë sa më shpejt, përdori dije, do përdorin dhe sot edhe nesër deputetët në rresht të mazhorancës, të cilët dalin kundra marrëveshjes. Propozimi për ndryshimet në kushtetutë u iniciua nga kryetari i grupit të PD Muslim Urizi dhe kishte si qëllim hapjen e listave, ndalimin e koalicioneve parazgjedhore dhe vendosjen e pragut 5% për partitë për hyrje në kuvend. Kryetari i Bashkisë së Lezhës Pierin Dreu e ka quajtur një show për plasjen e vetëm pak ditëve më parë me ministrin e Brendshëm Sandor Leshaj në lidhje me aksionin e IKMT-s për shembjet e paligjshme. Ai ka deklaruar se shtatori është periudha më e mirë sepse në këtë kohë me ndërhyrje të tilla dëmtohet realisht turizmi. Ne ti shërbejmë turizmin, dhe ta bëjmë rëmuj turizmin. Nëse vjen ti më shem mu disa objekte dhe ma ble me i net aty, dhe unë s'kam kapacitet për t'i heq, ti ma shkatron turizmin komplet. Atëherë, nëse bëhet kjo, unë si bashki refuzoj të marr pjesë në të tilla aksione të pamenduara që injorojnë bashkinë. Do t'i kursej ato gjëra që edhe mund t'i kisha thënë për kursej këtu, do t'i kujtar, do t'ju them vetëm diçka për ju dhe për gjithë pranishmit që IKMT-ja është një strukturë e respektuar, nuk negocion me kryetarin e bashkisë për të vendosur ligjin në nivel ku ai është shkelur. Secili ministër ka gjykimet e veta, ashtu siç bashkia ka gjykimet e veta, ashtu siç institucion tjetër ka mendimet e veta. Nuk është të thonë se gjitha mendimet duhet përputhen. Ajo që duhet të na bëjë ne duhet bashkëpunimi. Nëse merr dhe injoron një institucion dhe nuk dënjon të bashkëpunosh me institucionin dhe nuk dënjon të ulesh në tavolinë dhe të bish dakord me argumentin ose bie dakord me argumentin dhe vjen e vepron ndryshe, atëherë diçka nuk shkon. Vullneti për të bashkëpunuar nuk ekziston dhe në përkohja që i bën drejtimit të bashkisë është absurd. Vazhdon të mbajë të njëjtin qëndrim kryebashkiaku i Lezhës Pierin Dreu ndaj aksionit të prishjeve të ndërtimit që kanë nisur në prag të sezonit turistik. Dëmet që shkakton mund të rikuperohen, nënvizoja i për Report TV. Në qoftë se argumenti me fjalën ndërtime pa leje dhe palishmëri përdoret për të dëmtuar turizmin, mendimi dhe kur janë objekte që kanë 30 vjet aty, për mua është anormal. Shtatori këtu është, jam gati të jem mbështetësi
i palëkundur i shembjes së gjithë ndërtimeve pa leje. Për kryebashkiakun Pierin Dreu, turizmi është një dritë në fund të tunelit për situatën ekonomike të vendit, duket se syrin realist nuk e qenë tek përfaqësuesit e qeverisë. Qeveria mendoj se tani na ka asistuar dhe na ka orientuar në mënyrë perfekte. Dhe unë nuk mendoj që gjithë kjo që kemi gatuar deri tani duhet të prishet se dikush do të bëjë show. Show gjej ta bëjë kohë tjetër dhe ne këtu jemi ta bëjmë, por jo sot. Do të ndryshojmë dëm të informacioneve tona për të folur për situatën e shkaktuar nga COVID-19 në Shqipëri, ku përsëri vijojnë të jenë alarmante shifrat e të prekurve me COVID-19, 69 në 24 orë. Autoritetet bëjnë me dije se shkaki i kësaj situate është papërgjegjësia qytetare dhe mos respektimi i masave dhe distancave protokollare të vendosura nga ana e autoriteteve. Tirana 8 vatra të nxehta. Grumbullimet në protesta, mos ndërgjegjësimi për qëndruar me maska dhe mos zbatimi i protokolleve të sigurisë në njësitë të hapura, por reflektohen në rritjen e frikshme të rasteve me COVID-19. Ku këtë të hënë u shënua shifra më e lartë që nga nisja e pandemisë, 69 të prekur në 24 orët e fundit. Numri më i lartë mbetet në kryeqytet, ku virusi është përhapur kudo, ndërsa zonat më të prekura janë rruga Sami Frashëri, rruga e Dibrës, Kodra e Diellit dhe zona e njohur si Fresko. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara COVID-19 është përkatësisht 28 raste në Tiranë, 16 në Shkodër, 8 raste pozitiv në Krujë, 6 në Vlorë, 5 në Durrës, 2 në Elbasan dhe nga një rast përkatësisht në Kamës, Mallakastër, Puk dhe Lushnjë. Tirana kryeson edhe shtrimet në spital. Nga 50 pacient me moshën mesatare 60 vjeç tek infektivi, 60% e tyre janë nga kryeqyteti, mes tyre 7 në terapi intensive dhe 1 intubuar. Teksa është rritur numri i rasteve të reja, ulje ka psuar numri të shëruarve. Vetëm 11 qytetarë këtë të hënë, mes të cilëve 2 personel. Dyshimi se mund të ketë punonjës të prekur me COVID-19, solli mbylljen e çerdhes 16 në zonën e ish-bllokut në Tiranë. Stafi do të vetë karantinohet për 14 ditë. Ditën e djeshme, ditën e diel, operatori shëndetësor vendor i Tiranës na ka bërë me dije që dyshohet për një rast tek stafi i çerdhes 16. Ridezinfektuam për të tretën herë dje në mbasdite çerdhen 16 dhe larguam nga çerdhja atë grup edukatorësh dhe sanitarët, meqense punojnë në të gjitha ambientet, që ditën e djeshme që sot mos ishin në ambientet të çerdhes. Gjatë ditës së sotme, Inspektoriati Shëndetësor, Shtetëror Shëndetësor, ka dalë me një vendim ku, me një vendim të ndërmjetëm, pezullon shërbimin për një afat kohor 14 ditor. Sot në çerdhe kanë qenë 53 fëmijë, janë 16 edukatore, përgjegjësia e çerdhes dhe 5 zonja që janë stafi mbështetës i çerdhes. Covidi ka shënuar rastin e dytë në bashkinë e Durrësit, çka solli mbylljen për 15 ditë të zyrës së protokollit dhe urbanistikës, ndërsa shërbimet për qytetarët vijojnë në masa mbrojtëse. Në ambientet e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, që konsiderohet si vatra më e madhe e COVID-19, qytetarët vazhdojnë të shpërfillin masat mbrojtëse. E njëjtë është papërgjegjësia edhe në repartin e hematologjisë, ku deri më tani 11 janë të infektuarit. 5 janë shërbimet e prekura nga COVID-19 në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, mjekësia interne që u riha pas 2 javësh, spitali francez, urgjenca qendrore dhe kirurgjia. Edhe tek neurokirurgjia ka pasur më herët raste të evidentuara, por momentalisht situata paraqitet e qetë. Rastet e shtuara kanë rikthyer edhe një herë në frontin e parë policinë. Me listat e të prekurve në dorë, uniformat blu ka nisur kontrollet, e në rast të thyrjes së karantinës së detyrueshme do të ndëshkohen deri në burgosje. Në kohën kur rastet me COVID-19 po rriten më shumë se në fazën e parë në Shqipëri, surprizon një mjek në Krujë, i cili pavarësisht se ka bashkëshortën të infektuar me COVID-19, ai nuk ka pranuar të qëndrojë izoluar, por ka vijuar normalisht punën, duke mos pranuar gjithashtu të bëjë edhe tamponin. Mjekët i kanë kërkuar policisë që ta izolojnë me detyrim.
COVID-19 preku familjen e mjekut në spitalin e Krujës, Ardian Mata, i cili ka thyer karantinën duke u paraqitur në punë, siç shihet në pamjet e Report TV. Bëhet fjalë për një mjek të spitalit Stefan Gjonit të qytetit Krujës, bashkëshortja e së cilit ka rezultuar pozitive ndaj COVID-19 rreth 2 javë më parë. Bashkëshortja e këtij mjeku sot do i nënshtrohet ritestimit, pra për të parë nëse është shëruar apo jo nga COVID-19, ndërkohë që gjatë gjithë kësaj periudhe, mjeku në fjalë ka refuzuar tamponin dhe ka lëvizur lirisht nëpër gjithë rrugët e qytetit, si dhe është paraqitur disa herë në vendin e punës në spitalin e Krujës ku ai punon. Duhet të themi se sjellja e tij ka detyruar drejtuesit e spitalit Krujës të drejtohen me një ankesë me shkrim forcave të policisë, forcave të rendit që të bëjnë izolimin e detyruar këtij mjeku, gjë e cila me të shihet nuk ka ndodhur. Bashkëshortja e Matës, e cila punon laborante në njësinë e shëndetit publik, rezultoi pozitive me COVID-19 2 javë më parë. Ajo ka kryer testimin dhe nesër pritet të konfirmohet nëse është ende bartëse e virusit. E kundërta ka ndodhur me mjekun imazherist Ardian Mata, i cili ka shkuar në spital pa bërë testin që konfirmon nëse është i prekur me koronavirus. Për këtë arsye, drejtoria e spitalit të Krujës ka depozituar një ankesë në komisariat ku kërkon që çifti të qëndrojë në karantinim të detyruar derisa të rezultojë negativ nga COVID-19. Report TV ka tentuar disa herë për të marrë një prononcim nga mjeku Ardian Mata, por ky i fundit ka refuzuar të japë një përgjigje. Në këtë spital ka qenë për inspektim disa ditë më parë edhe Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, ku siç shihet në pamje, nuk ishte pajisur me maskë. Ulja e vigjilencës së bluzave të bardha dhe mosbatimi i masave nga ana e tyre është bërë shkak për rritjen e rasteve të reja me COVID-19. 2 punonjës në bashkinë e Durrësit kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, çka ka sjellë pezullimin e punës në 2 zyra të urbanistikës pra dhe të protokollit. Aktualisht 30 punëtorë të bashkisë së Durrësit janë vendosur në karantinë, ndërsa 2 prej zyrave më të rëndësishme do të qëndrojnë të mbyllura për rreth 15 ditë. Gjatë ditës së sotme janë marrë 20 tampon të tjerë nga Instituti i Shëndetit Publik në ambientet e bashkisë, ndërsa përgjigjet për këta persona pritet të dalin nesër. Shqiptaria.com është adresa ku përveç se informoheni me zhvillimet më të fundit, keni mundësi të gjeni edhe sondazhin e ditës, të cilin flet pikërisht në lidhje me masat që janë shkaktuar nga COVID-19. A mendoni se rritja e numrit të infektuarve me COVID ka ardhur nga neglizhenca e institucioneve shëndetësore? 37.8% mendojnë që po, 40.8% jo dhe 21.4% ju lën fajin sjelljes së qytetarëve. Ju mund të votoni në çdo kohë në adresën sondazh.tv. Ndërkaq sot janë rihapur kufijt ajror me 3 shtete, pikërisht me Austrinë, Serbinë dhe gjithashtu Greqinë. Avioni i parë është ulur në aeroportin Nën Tereza nga Vjena, ka sjellë 120 pasagerë. Kështu janë hapur zyrtarisht edhe kufijt me këto shtete, por shtetasit shqiptar që duhet të udhtojnë drejt këtyre vendeve duhet të jenë rezidentë atje. Këta janë udhëtarët e parë që kanë zbritur në tokën shqiptare nga Austria, pas më shumë se 3 muajsh me kufij ajror të mbyllur. Këtë të hënë është hedhur hapi i parë për të rihapur edhe një herë fluturimet ajrore, pas mbylljes në muajin mars për shkak të pandemisë COVID-19. Këtë të hënë, 3 shtete të huaja kanë hapur fluturimet ajrore me Shqipërinë, konkretisht Austria, Greqia dhe Serbia. Mes ditën e sotme kanë bërritur në aeroportin e Rinasit edhe pasagerët shqiptar të parë. Janë rreth 120 nga Austria, 68 nga Serbia dhe 150 nga Greqia. Po ashtu do të ketë edhe shtetas të huaj e shqiptar që do të udhëtojnë drejt këtyre shteteve, por me një kusht, ata duhet të jenë rezident. Nën masa të repta sigurie, të pajisur me maska, doreza dhe dezinfektant, tashmë të gjithë ata qytetarë shqiptar që janë të pajisur me leje shëndrimi, janë rezident në Bashkimin Evropian apo kanë nën shtetësi evropiane, tani më do të mund të fluturojnë në këto destinacione. Ky është hapi i parë pozitiv pas 3 muajsh të mbyllur,
Kështu i komenton drejtori ekzekutivi i aeroportit Nën Tereza, Konstantin von Alvensleben, rihapjet e kufive me këto shtete. Janë 3 fluturime sot. Shpresoj të kemi një rihapje të shpejtë edhe me vendet e tjera tashmë. Ky sotmi është një hap shumë pozitiv. Ne kemi 3 muaj pa punuar, kemi pasur fluturime, riatvesime dhe përmallra. Pra, nuk kemi pasur punë normalisht. Ka një humbje me 95% të atyre fluturimeve që ne kemi pasur, por pa u futur tashmë në detaje, edhe humbjet janë afërsisht në të njëjtin nivel. Hapja më e madhe e kufive ajror pritet të jetë më një korrik, datë kur është njoftuar edhe nga Bashkimi Evropian, ndërkohë këtë të hënë riatvësohen shqiptar të mbetur në Gjermani, ndërsa më 12 qershor në vend bëriti edhe charteri i parë me turist nga Bielorusia. Ndërsa pavarësisht kësaj situate që deklarohet se janë rihapur kufin, duket se ka një reagim edhe nga Partia Demokratike, e cila pra bën me dije se kanë mbetur pikërisht jashtë edhe qytetarë të shumtë, të cilët janë nëpër vende të tjera të botës dhe nuk kanë arritur që të vinë në Shqipëri. Bëhet fjalë për shtetas të cilët ndodhin në aeroportet të ndryshme të botës, e ka denoncuar pikërisht edhe Kreshnik Çollaku, ish antar i Këshillit Bashkiak të Bashkisë së Tiranës për Partinë Demokratike. Reagimin e plot të tij keni mundësi ta gjeni duke klikuar në çdo kohë tek shqiptaria.com. Ndërsa do të ndalemi tek ngjarja e disa netëve më parë që tronditi kryeqytetin, aty ku është ekzekutuar 40 vjeçari Hekuran Billa përmes silenciatorit pra që i mori atij jetën, ndërkaq që duket se ka detaje të reja të cilat do të na përcjellet shkurtimisht në një komunikim të drejtë për drejtë telefonik Merin Maçi. Merin. Po besi 4 ditë pas ekzekutimit të mafioz të 40 vjeçarit Hekuran Billa, grupi hetimor vjon punën intensivisht për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Deri në këtë moment ato kanë marrë në pyetje edhe personat më të afërm të 40 vjeçarit të Billa, me të cilët ai shoqërohej më së shumti për të mësuar nëse ka patur konflikte të kohëve të fundit që mund të kenë sjellur provimin e atij atentati mafioz. Nga ana tjetër, autoritetet shqiptare kanë dërguar letër porosi në shtetet anglez dhe atë belgë për të kërkuar informacion nëse ai ka konflikte të hapura në këto 2 shtete. Nga ana tjetër, vjen të qëndrojë më e fortë pista e ku ato grupi hetimor është përqendruar për dyshimet se nga ka ardhur ky atentat, atë të ngjarjes së vitit 2006, ku Hekuran Billa ekzekutoi Pren Markun, për të cilin është në kërkim policor edhe vëllai i tij Viktor Marku, pavarësisht se nuk ka fakte apo prova konkrete që e faktojnë se ai të ketë kryer këtë atentat për të marrë një dëshmi lidhur me të gjithë ngjarjen. Kujtojmë se Hekuran Billa u vra vetëm pak momente përpara se në qendrën tregtare në komunën e Parisit të takonte motrën e tij, takim ky që nuk arriti të realizohet për shkak se ai u ekzekutua nga breshëria e automatikut teksa lëvizte me automobilin e tij BMW X6. Mirë, faleminderit për këtë informacione që përcollet, të cilat në fakt keni mundësi të gjeni të plotë edhe tek shqiptaria.com, partner zyrtar i Report Televizion, ndërsa ne do të flasim për të tjera zhvillime. Do të ndalemi tek një blok lajmesh aktualiteti që në fakt ka ndodhur gjatë pasdites me ngjarje të rënda. Fillimisht do të shkojmë në Gjirokastër, aty ku një fëmijë 5 vjeçar ka rënë nga një lartësi 7 metra. Bëhet fjalë për një vajzë të mitër, teksa është rrëzuar kur po luante me shoqjet e saj në territorin para pallatit, duke u përplasur me një bordur mbrojtëse dhe duke rënë me kokë në humnerën poshtë godinës. Sipas informacioneve, fatkeqësisht gjendja e saj paraqitet e rëndë, ndërsa po niset drejt Tiranës me një autoambulancë për të marrë shërbim mjekësor më të specializuar. Ndërsa një ngjarje ngjashme ka ndodhur edhe në qytetin e Korçës, aty ku në fshatin Moçan, shtetasi me iniciale MA rreth 9 vjeç, duke luajtur në banesë, dyshohet aksidentalisht se i ka shpërthyer një bombë gazi dhe përpasoj ka marrë dëmtime pra trupore dhe ndodhet në spitalin e Korçës nën kujdesin e mjekëve, teksa edhe ai do të niset drejt Tiranës për një mjekim pra më të specializuar nga ana e mjekëve. Ndërkaq në këtë moment do të shkojmë në Fier, aty ku ka patur një aksident automobilistik që ndodhi në aksin rrugor Fier-Seman në vendin e quajtur Hoxhar e Vjetër. Një mjet tip vetur është përplasur me një mjet bujqësor në këtë aks rrugor. Mjeti vetur ka rënë në kanali përmbysur, ndërsa fatmirësisht nuk ka të plagosur, nuk ka viktima pra, por vetëm të plagosur, të cilët janë pikërisht jashtë rrezikut për jetën, ndërkaq që nga ana tjetër duket se grupi hetimor ka shkuar në vendin e ngjarjes për të bërë të plot zbardhjen e saj.
Nga Fieri do të shkojmë në Berat, ku edhe atje ka patur një aksident, bëhet fjalë për Uznovën, aty ku makina ka dalë nga rruga dhe 3 të rinj kanë shpëtuar pa u lënduar. Makina tip Toyota ka përfunduar në kanal, por fatmirësisht pa pasoja në njerëz. Këto janë pamjet e cilat na tregojnë pra se ku ka ndodhur e gjithë ngjarja. Ndërsa nga Berati do të shkojmë në Durrës, aty ku duket se ka një aksident më të rënd, sepse me datën pra 15/6/2020 thot policia, rreth orës 19 ka ndodhur një aksident në Shkallnur, ku një person duke drejtuar motorin në tip skuter ka humbur kontrollin dhe përpasoj ka humbur jetën. Bëhet fjalë për 31 vjeçarit me iniciale AK, ndërsa grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes për të zbuluar të plota rrethanat e saj. Ndërkaq Fatmira Hajdari, Eveja ish liderit dhjetorit Asem Hajdari ka dalë përpara vettingut duke u betuar për ndershmëri dhe duke kërkuar konfirmimin e saj si gjyqtare e apelit, ndërsa hetimi i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit i ka zbuluar pasuritë pa justifikuara dhe faktin se në 2017 SBA i revokoi vizën, kritere që mund të rrezikojnë karrierën, ndërsa ajo është përlotur para Komisionit. Të inspektoriatit të deklarimit të pasurisë, që nuk i justifikojnë këto të ardhura, nuk kanë bindur Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, të cilët në disa muaj hetime kanë zbuluar se gjyqtarja e apelit Fatmira Hajdari ka fshehur pasuri dhe nuk e justifikon atë. Seanca dëgjimore vettingut për Hajdarin zgjati për mbi 3 orë, ndërsa nuk mungoi edhe përlotja e saj teksa jepte shpjegime për pasurinë dhe karrierën ndër vite. Në shpjegimet e saj, Eveja ish liderit të dhjetorit Asem Hajdari tha se ishte ndihmuar nga ish kryeministri Sali Berisha me një kredi VIP 25 milion lek, po ashtu nga ish ministri Dritan Prifti për të privatizuar mencën e qytetit Studenti dhe nga Elena Kadare dhe ambasadori francez për të dërguar djalin Kiri Hajdarin në Francë për studime dhe status azilanti politik. Komisioni i Pavarur Kualifikimit ka zbuluar një pasuri të konsiderueshme të fshehur sipas tyre nga gjyqtarja Fatmira Hajdari, po ashtu ka zbuluar nga Drejtoria e Informacionit klasifikuar se Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës i ka revokuar vizën, çka automatikisht e përjashton atë nga sistemi i drejtësisë. Më 18 qershor vettingu do të shprehet me një vendim, ndërsa vetë gjyqtarja Hajdari me fjalët betohen para jush dhe para popullit se do të jem dhe jam gjyqtare më e ndershme, ka kërkuar konfirmimin në detyrë. Hajdari sqaroi se nuk e dinte që ambasada i kishte hequr vizën dhe se e ka mësuar pasi ka plotësuar formularin e DSK-is. Për efekt vettingu, e fillimisht ka menduar se ambasada me të cilën tha se e ka marrëdhënien korrekte e kishte telefonuar për vajzën e saj, Rudina Hajdari, e cila po ashtu kishte status azilanti politik në SBA, ndërsa përfaqësuesi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit, Theo Jacobs, u shpreh i habitur nga Hajdari, se si ajo ishte ndihmuar nga 2 biznesmen me 160.000 euro, duke i bler asaj një aktivitet në pronësitë të birit, por prej vitesh jo fitim prurës. Mëtej Jacobs ka shtuar pyetjen se si zonja Hajdari s'kish paguar taksat për këtë transakcion. Gjithçka lidhet me shitjet e bar kafes në qytet Studenti nga Kiri Hajdari tek biznesmenët, para të cilat më pas u përdorën për ndërtimin e një pallati, fillimisht 5 kate pa leje, e më pas përfunduar në 10 kate me ndihmën e një biznesmeni. Ligji i Policisë së Shtetit që synonte të merrte kompetencë që deri dje takonte prokurorisë përgjime pa autorizimin e organit të akuzës ka ngecur në kuvent. Komisioni i Sigurisë për një afat 35 ditor duhet të kishte miratuar apo rrëzuar ligjin. Ngec nisma e qeverisë që i jepte të drejtë Policisë së Shtetit për të përgjuar këdo pa marrë më parë autorizim nga prokuroria. Projekt ligji u kundërshtua që në zanafillën e tij nga prokuroria e përgjithshme dhe SPAK, por dhe Komiteti Shqiptar i Helsinkit e deputet të mazhorancës. Projekt ligji i mbrojtur nga ministri i Brendshëm Sandër Leshaj në kuvent është pezulluar pa afat. Reflektimi i mazhorancës qeverisëse ka ardhur pas reagimeve të forta nga disa institucione. Por këto reagimi erdhen pas pasqyrimit të draftit nga Report Televizion dhe shqiptare.com, po cilat janë lëvizjet që konfirmojnë bllokimin e ligjit. Së pari, edhe pse statusi i nismës ligjore rezulton në procedurë, Komisioni i Sigurisë Kombëtare prej 35 ditësh nuk shqyrton projekt ligjin nën për nën, për ta kaluar në seancë plenare. Komisioni i Sigurisë ka zhvilluar vetëm një seancë në datën 20 maj 2020, e cila u shoqërua me debate të forta. Së dyti, si rrjedhoi e mos shqyrtimit nën për nën, Komisioni i Sigurisë nuk ka përgatitur një raport për këtë ligj, nëse duhet të miratohet ose jo. Së treti, as Komisioni i Ligjeve nuk ka marrë në shqyrtim projekt ligjin. Komisioni i Ligjeve ishte caktuar si organi parlamentar që duhet të shqyrtonte nismën për të dhënë një mendim. Së katërti, nisma figuron në kalendarin e punimeve të kuvendit, por nuk është caktuar asnjë datë për votim në seancë plenare, siç ndodh me ligjet e tjera, si një procedurë e zakonshme parlamentare.
Gjatë mbrojtjes së projektligjit për ndryshimin e ligjit për policinë e shtetit, ministri i Brendshëm tha se nisma ishte konsultuar me grupet e interesit dhe se ishte mbështetur. Por gjatë diskutimeve u zbulua se nisma ishte kundërshtuar nga SPAK, Prokuroria e Përgjithshme dhe juristët. Gjithashtu nuk ishte marrë mendimi i misioneve të SBA, Obdat dhe Euralius për projektligjin. Informacionet sekrete të shërbimit informativ të shtetit tregojnë se ligji i vettingut po i tremb gjyqtarët, të cilët janë duke bërë kujdes në vendimet që marrin për drejtësi. Reforma në sistemin e drejtësisë dhe konkretisht procesi i vettingut kanë trombur gjyqtarët dhe prokurorët, të cilët po bëjnë shumë kujdes për të fshirur pasuritë dhe në trajtimin e dosjeve hetimore. Ky është konkluzioni i shërbimit informativ shtetëror në raportin për veprimtarinë vjetore për vitin 2019 në kapitullin për korrupsionin në Shqipëri. Raporti është paraqitur nga kreu i institucionit kryesor të sekreteve në vend, Helidon Bendo. Për shkak të masave të shtuara kundër korrupsionit dhe reformës në drejtësi, elementët e sistemit të drejtësisë shfaqin kujdes të shtuar për të shmangur ekspozimin dhe lidhjet me element të besuar me akses direkt në vetting, si dhe dëshirë për të dëshmuar performancë në proceset gjyqësore të drejtuara për tyre, përmes formulimit të akuzave, zvarritjes së procedurave apo dhënies së vendimeve maksimale të parashikuara në ligj, thuhet në raport. Shërbimi informativ shtetëror thekson në raport se pavarësisht hapave pozitive në luftën kundër korrupsionit, kjo dukëri vijon të shfaqet problematike në sistemin e drejtësisë dhe në disa segmente të administratës publike. Në raport trajtohet edhe çështja e parave të pista. Sipas shërbimit informativ shtetëror, paratë e pista po investohen në biznesin e ndërtimit dhe të hotelëri turizmit. Në vendin tonë, një sasi e konsiderueshme e parave të pista e ka origjinën nga aktiviteti kriminal ndër vite i individëve dhe grupeve të përfshira. Të ardhurat e fituara në mënyrë të palishme janë investuar në vijimin e aktiviteteve kriminale si dhe në biznese të lishme. Sektorët mbizotrues për pastrimin e parave mbetet biznesi i ndërtimit, pasuritë e paluajshme, hotelëri turizmi e të tjerë, thuhet në raport. Sipas institucionit të sekreteve, zonat bregdetare ato urbane mbeten më tërheqëset, pasi ofrojnë potencial për kthimin shumëfisht të investimit fillestar. Si faktor favorizues të pastrimit të parave të pista, shërbimi informativ shtetëror evidenton korrupsionin dhe nivelin e informalitetit në ekonomi. Ndërkaq sa i takon krimit të organizuar, Shish thekson se vlerat monetare dhe pasuria përfituar nga veprimtaria kriminale ndër vite po përdoren nga këto grupe për zgjerimin e aktivitetit të narkotrafikut jashtë vendit, kryesisht në drejtim të drograve të forta. Individat kriminal që i kanë shpëtuar ndëshkimit janë vendosur në vende të huaja dhe përandej shërbejnë si uraliste të trafikut me element kriminal brenda vendit. Përveç se në vendet europiane janë aktiv dhe në vendet e origjinës së kokainës dhe heroinës, ku bashkëpunojnë me element kriminal lokal. Do të ndryshojmë dhe në informacioneve tona ku pas kronikave dhe denoncimeve të herët pashershme të Report Televizion, më në fund institucionet zgjohen nga gjumi dhe bëjnë detyrën pastrojnë lumin Tirana, në teksa Bashkia e Vorës, Prefektura dhe Bordi i Kullimit deklaronin se nuk ishin përgjegjësi, tashmë janë bërë bashkë dhe kanë hequr mbetjet që kishin pushtuar lumin. Report Televizion her pas here pra ka sjellë vëzhgime të tilla dhe do të vijojë të tregojë bomba ekologjike në Shqipëri derisa institucionet të reagojnë. Nesër vëzhgimi nga lumi i Tiranës. Banorët e fshatit Vadart, njësia administrative Sukt, protestojnë dhe janë kundër depozitimit të plehrave në territorin e fshatit të tyre. Pas skadimit të afatit, Bashkia Sharr ka patur tentativa për të depozituar plehrat në këtë fshat. Banorët thonë se kanë net që ruajnë fshatin që të mos vinë makinat e plehrave, ndërsa situata në Durrës vijon të mbetet problematike. Pavarësisht se kanë patur një ftesë zyrtare nga Greqia për të shkuar dhe për të punuar atje si punëtorë sezonal, por gjithashtu edhe dokumenta të rregullta, duket se kanë dalë probleme në kufi. Ata nuk mundën të kalonin, ndërsa rrallet e stresi ishte i madh. Vazhdon fluksi i punëtorëve sezonal të cilët kalojnë në shtetin grek përmes pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, por ditën e sotme jo të gjithë punëtorët sezonal që kanë mundur të sigurojnë një kontratë pune me punëdhënësit grek kanë mundur të kalojnë në shtetin fqinj. Pasaktësitë në listat emërore nuk lejojnë kalimin e tyre në shtetin grek. Atëherë më 16 ditë që kanë bërë kërkesën dhe nuk ka dalë emri në dogan. Nuk mund të kalojnë pa ardhur emri në doganën tonë. Ka marrë nga Elbasani me pyetur sot, thjesht me ditur, emri s'ka dalë. Presim, s'dim gjë. Pronaj, na morin telefon që ne i kemi nisur, i kemi bërë gjitha,
Dhe ka niku nga dogana greke, tha, po keni pengesën nga dogana ju, thot. Po greku na tha ka ardhur dhe erdhëm neve, se pysim atje në Basan, atje na thoshte që nuk ka ardhur dhe mos na gënjenin kështu, se po bë 15 ditë. Ndërkohë nga ana tjetër, sipas autoriteteve shqiptare, në bazë të verifikimeve të kryera të listave emërore, rezulton se për shtetasit e kthyer, emrat e tyre nuk janë pjesë e kësaj lista. Flasim për informacionet të ndërkombëtare ku presidenti francez Emmanuel Macron ka shpallur fitore në luftën me Covid-19 duke bërë të gjithë Francën zonë të gjelbërt, ndërsa përtej oqeanit Pekinit i është rikthyer frika për një fazë të dytë. Nga sot e gjithë Franca është zonë e gjelbër, këtë njoftoi presidenti francez Emmanuel Macron në një fjalim televiziv në të cilin ai konfirmoi dhe lehtësimin e masave të izolimit dhe bllokimit. Macron tha se kriza e koronavirusit ka treguar se sa e varur është Franca dhe pjesa tjetër e Europës nga zinxhirët e furnizimit nga Kina dhe pjesët e tjera të botës, dhe se ai dëshiron që kontinenti i vjetër të nxjerrë mësim nga kjo situatë. Ai njoftoi gjithashtu se do të shpejtojë planet për hapjen e vendit për turizmin evropian dhe zbutjen e masave të paraqitura për të parandaluar përhapjen e virusit. Nga dita e sotme do të lejohet udhëtimi në shtetet e tjera të Bashkimit Evropian. Macron ka konfirmuar gjithashtu se sot rihapet i gjithë rajoni i Parisit, i cili ka regjistruar numrin më të madh të rasteve të prekura. Presidenti francez njoftoi për rihapjen e bareve dhe restoranteve, kurse shkollat do të nisin sërish nga mësimi nga 22 qershori. Nga ana tjetër e oqeanit, Pekini po i trembet një vale të dytë infeksioni pas zbulimit të shumë rasteve të reja rreth një tregu ushqimor. Këtë mëngjes autoritetet në Pekin njoftuan për 36 raste të reja Covid, duke rritur numrin e përgjithshëm të infeksioneve në këto 2 ditë në 80. Deri më tani 11 bashkësi banimi për rreth tregut janë izoluar, ndërsa të gjithë personat që kanë vizituar objektin që prej 30 majit janë duke u testuar. Pekini nuk do të jetë një Wuhan i ri. Ky ishte refreni i shkruar dhe i përsëritur nga mediat e regjimit sot në mëngjes, për të siguruar me besim qytetarët e kryeqytetit dhe ata të gjithë Kinës. Megjithatë, shumë prej tyre kanë frikë se ky shpërthim mund të shkaktojë një valë të dytë pandemie. Dalemi tek informacionet nga kultura. Është çuar në moshën 71 vjeçare mjeshtri i fjalës së lirë Mojko Mzeqo, poliedriku i letrave shqipe, që intervistën e fundit e dha për Report Televizion, gjende i shtruar prej një jave në spital pasi kurohej prej disa vitesh nga një sëmundje e rëndë në gjak. Ndjekim Valeria detaj. Rafti me poqe dhe pjata në kuzhinën e nënës, si një olimp, me zotat në gjumë të thellë të përjetshëm. Çorbita planetësh ndron. Një ndër mendimtarët më të rëndësishëm dhe të rrallë të kulturës sonë kombëtare, eruditi Mojko Mzeqo, nuk do të jetë më fizikisht midis nesh. Si udhëtari i vetëm në stacion, ku s'vin kur trenat e vjetër, jashtë kohës. Mos i përkas një tjetër universi, një tjetër lloj të species. Pas një lufte të gjatë disa vjeçare me sëmundjen e rëndë të leuqemisë akute, mjeshtri i fjalës së lirë u shua mëngjesin e 15 qershorit në moshën 71 vjeçare. Nuk ishte një të dytë. Mjafton të thuash Mojkom dhe s'ka nevojë të thuash Zeqo, sepse kushdo e di cili ishte Mojkomi dhe çfarë i ka bërë për këtë shoqëri, për kulturën tonë, për qytetarët shqiptarë, për politikën shqiptare, në mënyrë që këto të emancipohen në një rrugë demokratike. Ishte një figurë e rrallë, ishte një njeri i rrallë. Kontributi i poliedrikut, i cili u lind në Libohov, u rritë në Durrës dhe kreu studimet e larta në degën e gjuhë-letërsisë në Tiranë, ka qenë i madh në letërsi, histori, arkeologji, filozofi, pikturë dhe publicistik. Mojko Mzeqo ishte nga ata njerëz, ata dietar të rrallë kohën e sotme. Ai ishte një bibliotekë lëvizse, të flisjet, bisedoi me Mojko Mzeqon, sikur edhe 10 minuta çerekore, duke si përshpletoje enciklopeditar tatare. Në intervistën e fundit për Report TV, vetë Zeqo, para një jave teksa rrëfeu librin Fata Morgana, paralajmëronte edhe se nuk kishte shumë kohë. Botim që pjesë e periudhës së pandemisë në një kuptim. Kisha shumë kohë të lirë. Është pjesë e koleksionit tim të ciklive që kam bërë unë me
poezi, që janë disa cikle, dhe besoj se është plotësimi veprësime, duke ditur që nuk kam kohë më për të bërë tjera. Mojko Mzeqo ka qenë edhe një ndër rithemeluesit e Partisë Socialiste, deputet dhe ministër kulture, edhe pse që prej vitit 2007 nuk u angazhua më në asnjë institucion shtetëror. Mojkomi e tregoi se kush ka qenë. Mojkomi ishte deputet në Kuvendin e Shqipërisë, Mojkomi ishte ministri i kulturës, Mojkomi ishte drejtori i Muzeut Kombëtar, por me ndrimin e këtyre forcave politike që alternohen kohë pas kohe në pushtet, erdhi e djatha, e shpërfilli. Mojkomi ishte njëri i kërkuar, njëri i vlerësuar, dhe Mojkomi nuk e gjej kurrë veten. Vdekja është graviteti. Brelli i pritjeve të mëdha shpesh s'ndizet. Shkrimtari dhe studiuesi Mojko Mzeqo është doktorant i vlerësuar me titujt mjeshtër i madh dhe urdhërin Gjergj Kastriot Skënderbeu. Se kuptoni, populli klerofilt i kopshtit më brohoret mua, sa po më shikon mbas kthimit. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni Lajme, teksa shqiptaria.com është adresa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, për ju që na ndiqni nga interneti apo celulari, aty gjeni video të programeve tona, gjithçka tjetër duke klikuar në kohë reale në partnerin zyrtar të Report Televizion. Faleminderit që na ndoqët, me njëherë pas pak vjen emisioni 5 pyetjet nga Babaramu. Shikim të këndshëm në vijim.